ashtë një kërcim shumë ndjerë. Unë e shiova shumë dhe emocionova shumë. Të javë kemi kërcim Foxtrot. Edhe është kërcim i qetë, kërcim festiv. Kërë që si jemi në periudhë festash, ajo magjia në inspiron për ta sjellë sa më bukur këtë Foxtrot dhe për ta ndjesëm. Sa më magjisha. Merry Christmas, gëzuar Krishtlindjet dhe sa më shumë dhurata, dhe pse në dhuratën më të shtrenjtë e kemi jetën. Na ngel vetëm të jetojmë bukur. Fani dashuri. Dhe votoni. Votoni. Edhe pse s'keni harruar se o kemi kujtuar ne gjithmonë. Votoni VIP 7. Et, do menin edhe frekuencë, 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 frekuencë?